Ministria e punëve të brendshme arriti marveshjen për furnizim për 100 automjetet të reja motorike Spark me shenja policore me auto Makedonia e aksionare Shkup. Marveshja është arritur pasi si shkumtuan sot nga Ministria e punëve të brendshme me dheri në skadimin e të gjitha afateve për ankesa, as një nga pjesë marsit në ankandin publik nuk ka dhe në ankes dheri të komisioni shkallës e dytë. Para në nëshkrimi të marveshjes është siguruar edhe garanci bankare për kryerje cilësore të marveshjes nga në e barsit të furnizimit automatik Makedonia e Shoqata Aksionare Shkup. Automjetet në pajtim me kushtet e tenderi duhet të ken 4 goma rezerv, pa të sinjalit për sinjalizim të zërit dhe të nëriqimit, si dhe servisim të automjeteve për 3 vitet e arshme për derisa zgjat marveshja. Me arritjen e marveshjes, filon të rjetha fati për dërgesen automjeteve, e cila nuk duhet të jetë më gjatë se 90 ndjetit nga hyrje në fuqie marveshjes. Kësti i pari pagesës automjetit do tjetë në fat për 30 ditve nga dërgesa e plote automjetetve.